Shenjat e gishtave i dollën në pistoletën me të cilën në vrapë pëllumbë meta, por i birja Maril Dometa, 21 vjeqë më hojë për para e tuzve, të këtë prekur armën e krimit. I pëtër pas dalje së përgjigjës akte ekspertizës balistike të armës, i riu u qëndroj sërish deklarimeve të dhëna më heret për para grupit e timore. A i pretendon se nuk e ka qëluar të atin dërsa autoret e vrasjes bën sërish të motrën Hygerta Metën, e cila ka marë për si për autorsin. Amaril Dometa u tha e të se në momentin e vrasjes ka qenë në servis dhe kishtë e vesh vrasjen pas ju këtë në shtëpi të vetme në lidhje që ka me njarën, si pas ti është ndima që i ka dhënë vëllajt të ti Husenit për fshehen e makinës të atit që u gjetë në sektorin rinia. Prokuroria pritet të ndryshoj akuzën dhe ti pas dalet së shenjave të gishtave në armë, pas i deri më tani, hetohej vetëm për fshehje të kufomës. E gjithë familia Meta u testua në poligon për qitje, nga ku rezultoj se 19 veçara Hygerta Meta ishte aftë për të qëluar me pistolet të të, të me atë që u sekuestrua pas krimit. Dytjem Tamaril do Hyseni dhe nëna Blerina refuzuan të kryen përgjitje me pretendimin se nuk din të përdorin armën. Pëllumbeta u vra më vjetë shkurt në shtëpin e ti dhe tre fëmijet e varrosën në kasole në tentativ për të fshehur kufomen. Njarja të rëndit se u zbulua nga policia më njëzet e tre shkurt pre arestimit tre fëmijet kanë dhe në deklarata kontradiktore ndaj po kryen jetime intensive për zbardhen autorit kërësor. Saj për këtë shkaqeve dhuna në familje dhe fejesa sa me shkuesi e hygerdës që ndrojnë si pista, por nuk përja as konflikti për pronat.